Gjykata e Fierit ka sekuestruar 2.5 milion euro pasuri të financuese të laboratorit të kokainës në Frakull, Nikolin Gjolenës. Në zbatim të vendimit të gjykatës janë sekuestruar 19 pasuri të paluajtshme, të përfituara nga veprimtaria kriminale, të cilat përfshin 10 apartamente në Durrës, 5 apartamente në Tiranë, një njësi tregtare në Durrës, 2 garazhe dhe një ndërtesë në Tiranë. Sipas hetimeve të kryera, Nikolin Gjolena i kishte përfituar këto prona duke i regjistruar në emër të afërmve dhe bashkëpunëtorëve të tij në një përpjekje për të fshehur burimin kriminal të këtyre pasurive. Policia dhe prokuroria kanë ndjekur gjurmët financiare, duke evidentuar se pasuritë janë rezultati i aktivitetit të jashtëligjshëm në fushën e trafikimit të drogës. 36-vjeçari Nikolin Gjolena, banues në Lushnjë, u dënua me 12 vite burg nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për trafik të lëndëve narkotike, kryer në kuadër të një grupi të strukturuar kriminal. Ai u arrestua në vitin 2022 bashkë me 10 persona të tjerë, të cilët futën në Shqipëri kokainë me vlerë 40 milionë euro, të fshehura mes plehut kimik. Ngarkesa ishte planifikuar të përpunohej në një laborator të improvizuar në Frakull të Madhe, përmes ekspertizës së një kimisti kolumbian.